Zyrtarisht jerë zgjedhjeve me logon e ti apo si pjesë e koalicionit me Ilir Metën, Sali Berisha viu i takimet për zgjedhjet e 14 majit. Ai pranon se betejë më e vështirë është Tirana, ndërsa akuzon si të inkriminuar kandidatët e Ramës. Sytë e të gjithë Shqipërisë janë të drejtuar në Tiranë. Edi Rama duhet të marrë në këtë fushatë përgjigjen më të hidhur që meriton. Kemi të bëjmë me rival të inkriminuar kokë këmbë, për shkak të firmave me të cilat kanë vjedh janë të përshtatshëm për hekura. Si udhëheqës i koalicionit që do të regjistroj kandidatët e Sali Berishës, Ilir Meta, ndryshe nga kreu i rithemelimit, vëmendjen këtë të shtun e pati në kryeqendrën e Veriut, Shkodrën, ku shtrëngoi duart edhe me kreun e bashkisë Bardh Spahin. Tani do kesh edhe gjithë këshillin e vetë, se tani ke pas 100% këshillin punë. Të hënën Berishës e Metës përballë kandidatët pritet të janë nxjerrë në fushë edhe Enkeleda Libeaj, që krahas vulës i gëzon fushatës edhe benefitet e tjera të PD-s zyrtare, siç është përfitimi i fondeve.